Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe presidenti Ilir Meta patën një përplasje mes fjalësh me njëri tjetrin gjatë ceremonisë së 77 vjetorit të konferencës së Pezës. Kreu i shtetit tha se kjo konferencë ishte pluraliste, por gjatë fjalës së tij qytetari i parë i Tiranës u përgjigj se pluralizmi duhet në çdo fushë. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj, i cili ishte i pranishëm në 77 vjetorin e konferencës së Pezës, marrëshkas nga deklaratat e presidentit Ilir Meta u shpreh se duhet inkurajuar pluralizmi kudo dhe të mos flitet keq për Shqipërinë në kancelaritë huaja. Presidenti i vendit Ilir Meta më herët në fjalën e tij u shpreh se kjo konferencë ishte pluraliste, por kryebashkiaku Veliaj i ka kthyer përgjigje presidentit duke u shprehur se pluralizmi duhet në çdo fushë. Presidenti tha me drejtë. Ka qenë edhe një hapësirë pluralizmi, ka qenë edhe një hapësirë ku njerëzit pa dallim feje, krainë, dallim bindjesh politike u mblodhën bashkë. Megjithatë, të gjithë dim që pluralizmi ishte këtu në Pezë, po kur u shkrejën armët, vetëm partizanët vajtën për të luftuar. Ndaj, pa tjetër që duhet ta inkurajojmë pluralizmin, po kudo, edhe kur shkojmë kutit votimit, edhe kur shkojmë dhe flasim me kancelaritë huaja, edhe kur përfaqësojmë bindje ndryshme, ama kur nuk do shkrejmë pushë kundër Shqipërisë. Edhe pushka sot nuk është vetëm me plumb. Pushka është dhe me çfarë flasim, edhe me çfarë shkruajmë, edhe me mënyrën se si ndonjëherë sikterisin vendin ton. Ndaj edhe unë dua t'i bashkohem asaj thirrje. Duhet pluralizëm, po kudo, në çdo fushë, edhe kur kemi këto betejë. Nuk mundet pluralizëm tavolinë dhe vetëm partizanët luftë kurse të tjerët bëjnë komentin se si u luftua në luftë. I pyetur nga gazetarët në përfundim të ceremonisë nderuese ku prehen patriotët Myslym Peza, nëse kryebashkiaku Veliaj e kishte me presidentin kur tha se pluralizmi duhet në çdo fushë, Meta u përgjigj kush ka paqartësi të lexojë raportin e OSBE-s Odirit. Nuk ka patur asnjë institucion më koherent në respektimin e pluralizmit, të bashkëpunimit, të standardeve europiane dhe të shtetit të së drejtës, se sa presidenti i Republikës. Gjithë ata që kanë paqartësi mund të lexojnë raportin final të OSBE-s Odirit.